Shqipëria që duam është plotësisht e mundur dhe është në dorën tonë ta bëjmë realitet. Por ajo bëhet vetëm me punë, jo me llafe. Vetëm me reforma të vështira e me mundim prej patriotësh, jo me sherrë e me gënjeshtra prej përtacësh. Vetëm me një hap të vogël, çdo ditë, në rrugën e jetës reale, jo me iluzione me pallavra në rrugët e katundit politikës. Kujt i duhet sherrri dhe konflikti me fjalë ekstreme në mezhlisin e debatit politik, njerëzve të zakonshëm jo një. Po kujt i duhen akuzat, shpifjet, fyerjet që politika prodhon për ditë, shqiptarëve që duan shtet e që duan punë jo një. Kujt i duhet loja politike me krimin, ku politika derdh lum çdo ditë në shtëpitë e shqiptarëve për t'i nxjerrë syt kundërshtarit. Shqipërisë absolutisht jo një. Është vërtet për t'arru keq. Kur e sheh kazanin e politikës të zihej në vorbullën e llafeve pa mbarim e të gënjeshtrave pa asnjë kursim, ndërkohë që shqiptarëve politika u duhet për të bërë shtetin, për të rritur punësimin dhe për të garantuar mirëqenien e familjeve të tyre. Por kjo vjesht histerike e politikës dhe as politika histerike tradicionale e kacafytjes për karikët e humbura dhe jo për idetë e pasura, nuk mund të na pengoj dhe nuk do të na pengoj të bëjmë detyrën tonë. Ta mbajmë të plot përgjegjësin e jashtë zakonshme që na kanë dhënë njerëzit e zakonshëm. U deshën shumë hapat vegjil për të arritur më në fund vetëm një hap larg nga nisja e ndërtimit të rrugës Arbrit. Plot 4 vjetë për të ardhur deri këtu, ama erdhëm. Erdhëm, jo si tjerët, që u nisën e u harruan gjithë një rrugës, duke e kthyer rrugën e Arbrit në një nga premtimet më të përsëritura dhe më të pambajtura të historisë së politikës shqiptare. Ndryshimet e vërteta bëhen me punë, duan durim, kohë dhe kanë vështirësi të panumërta. Por kështu kemi bërë jo pak gjëra, kështu do të bëjmë shumë më tepër akoma në këto 4 vite plot mundësira të reja që kemi përpara. Kemi një program masiv investime që ka filluar me rrugën e Arbrit, por do të vazhdoj për t'i kthyer rrugët kombëtare në rrugë europiane, me siguri e me lëvizshmëri të garantuar, me standarde të certifikuara dhe natyrisht me hije shi ditën e ndriçim si duhet natën. Merri me mend 27 vjet që natën në gjithë Shqipërinë ndriçohet vetëm aksi Rinas-Tiranë. Sa shumë akoma kemi për të bërë. Por duke hedhur çdo ditë nga një hap të vogël po të rëndësishëm përpara, ne do bëjmë një progres të konsiderueshëm. Do të krijojmë shumë më tepër mundësi zhvillimi ekonomik, punësimi dhe integrimi social për të gjithë shqiptarët nga veriu në jug. Në buxhetin e ri do të financojmë edhe një program masiv ndërhyrjesh për ta çuar rilindjen urbane për te qendrave të qyteteve që tani më janë pothuajse të gjitha të rindërtuara, me përparësi zonat rurale ku ka nisur pak nga pak, po mund zhvillohet shumë më tepër turizmi. Duam të nxisim më tutje, jo vetëm turizmin në Bregdet, po edhe turizmin malor. Prandaj do ndërhyjm për të çuar rrugët e rilindjes urbane në Theth e në Kurvelesh, në Lur e në Frashër. E kështu me radh, në çdo destinacion ku bukuritë e jashtëzakonshme të natyrës dhe talenti sipërmarrës i njerëzve të zakonshëm mund dhe do të bëjnë diferencën mes shkuarës pa shtet dhe të nesërmes me shtetin në krah. Gjatë dy ditëve të punës në komunitetet në qarkun e Dibrës, jemi ulur bashku me kryebashkiakët e bashkive të qarkut, pa dallime partiake. Dhe për çfarë kemi folur? Kemi folur për jetën reale, për hallat e njerëzve, për infrastrukturën e rrugëve dhe për reformën e domosdoshme jetike të ujit, për mbështetjen për bujqësinë dhe shërbimet ato shëndetësore, arsimore e sociale që duhen përmirësuar me patjetër, për të ardhur dhe pushtetit vendor dhe rritjen e punësimit në tërësi e në veçanti. Shqipëria që duam nuk është slogan, po është një mundësi që e kemi ne në dorë. Këtë mundësi do ta kthejmë në veprat që i duhen Shqipërisë, me punë, durim, këmbëngulje dhe natyrisht së bashku.